Pak muaj më parë ka hyrë në vitin e 68 të jetës së tij, por Martti Ahtisaari duket se nuk ka ndëruar asnjë prej zakoneve të marra që në rininë e herët të tij. I gjatë, me flokë të thinjura, plot fisnikëri dhe dinjitet, ai vijon të udhëtojë në shumë pika të botës gjithnjë, atje ku ka probleme dhe përherë me të njëjtin mision, negocimin dhe gjendjen e zgjedhjeve që mund të shmangë çdo konflikt. Pas 44 vitesh karrierë, njeriu që ka pasur pothuajse gjithë postet e rëndësishme që një politikan mund të ketë në jetë, vijon ende të udhëtojë më shumë se 200 ditë në vit. Fakti që kam qenë presidentin Finlandës ka qenë i vetmi përjashtim në karrierën time, thot ai si me shaka. Gjithë jeta tjetër nuk ka asnjë lidhje me atë të një politikani aktiv. Në të vërtetë, karriera e tij ka nisur shumë herët, në verën e vitit 1960, kur ende 23 vjeçar u paraqit si vullnetar në një shoqat suedeze që po zhvillonte një projekt pedagogjik në Pakistan. Qëndroi atje 3 vjet dhe më 1963, kur u kthye në Finland, ai nuk kishte më asnjë dilemë për jetën e tij. Do t'i kushtoi marrëdhënieve ndërkombëtare dhe ndihmës së vendeve në nevojë, duke u bërë një ndër negociatorët më të rëndësishëm dhe më të suksesshëm të gjysmës së dytë të shekullit të 20. Jeta e Ahtisaarit pasqyron gjithë trazimin dhe shkëlqimin e vendeve nordike. Lindi më 23 qershor 1937 në Viborg, në një qytet që shumë shpejt do të pushtohej dhe më pas do t'i kalonte Bashkimit Sovjetik. Babai i tij, një norvegjez dhe anti-rus, oficer ushtrie, u rëndit si vullnetar në radhët e ushtrisë finlandeze që luftonte Stalinin. Më pas, mori edhe vetë në shtetësinë finlandeze së bashku me familjen, pa e kuptuar që më këtë gjest po i jepte vendit të tij të ri një president të ardhshëm. Karriera e tij e vërtet filloi në Ministrinë e Punëve të Jashtme të Finlandës. 30 vjeçar, u bë ambasador i vendit të tij në Tanzani dhe më pas në Mozambik, Zambie dhe Somali. Njohu si shkëlqyer i Afrikës, ai u ftua nga Kombët e Bashkuara për të qenë komisar i jashtëzakonshëm për zgjidhjen e problemit të Namibis, një problem jetik në vitin 1977, që ai e zgjidhi në një bashkëpunim të vështirë me Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimin Sovjetik. Më 1984 emërohet sekretari i jashtëm i shtetit në Helsinki, por njëkohësisht zgjidhet drejtuesi 2-3 bordeve të rëndësishme ndërkombëtare për investime në Afrikë dhe Azi. Më 1987 emërohet zëvendës sekretari i përgjithshëm i OKB-së, ndërsa më 1991 refuzon të kandidojë për postin e mbetur vakant të kryetarit. Kthehet në Finland ku emërohet ministri i punëve të jashtme. Më 1992 emërohet kryetari i grupit të punës për zgjidhjen e problemit në Bosnjë dhe ish Jugosllavi, por më 1993 tërhiqet, duke u emëruar komisar special i OKB-së në këtë zonë. Më 1994, Partia Socialdemokrate e kandidon për president dhe po këtë vit fiton me një numër impresionues votash. I tharë i Europës së Bashkuar, ai vihet në krye të fushatës për antarësimin e Finlandës në BE dhe më 1995 arrin të fitojë referendumin për këtë problem. Në maj 1999, Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Rusia vendosin që Ahtisaari të drejtojë grupin tresh që do të negociojë me Miloševićin për ndalimin e luftës në Kosovë dhe largimin e trupave serbe prej andej. Ai merr konsensusin e të dyja palëve dhe në më pak se një muaj arrin jo vetëm të afrojë qendrimet amerikane e ruse, por edhe të bind njeriu në ashpër të Beogradit. Në vitin 2000 përmbushi mandatin e tij presidencial, por vijon ende të angazhohet në disa drejtime. Aktualisht është ngarkuar me afrimin e qendrimeve europiane për antarësimin e Turqisë në BE, si dhe me përmbushjen e standardeve demokratike të zgjedhjeve në vendet e Azisë Qendrore. Në karrierën e tij, ai ka negociuar me sukses krijimin e disa shteteve si Namibis, 3 republikave balltike, Bosnjës, integritetin e Kosovës e më gjerë.
Është doktor nderi në shumë universitete dhe padyshim, njeriu telefonit të cilit nuk pushon kurrë. Unë e di, thot ai në një intervistë. Kur një herë ke sukses, njerëzit kujtohen gjithnjë për ty. Dhe sa herë më kërkojnë, unë besoj se ka një krizë që duhet ta mbyllim pa u kthyer në konflikt. Dhe nisem. Zoti Ahtisaari, cili është qëllimi i vizitës suaj në Shqipëri? I'm here as a chairman of the Balkan Children and Youth Foundation, which I helped to establish in the year 2000. Unë kam ardhur si kryetari i Fondacionit Rinor Civil për Ballkanin për të ndihmuar themelimin e tij në vitin 2005. Dje bëm mbledhjen e bordit drejtues dhe shkoi shumë mirë. Cili do jetë aktiviteti juaj në Shqipëri, diçka më konkrete? We are actually working in all the Balkan countries. Our headquarters are in Skopje. We have a very small. Në fakt ne po punojmë në të gjithë vendet ballkanike. Zyrat qendrore i kemi në Shkup. Është një qendër e vogël me një personel prej 4-5 vetë. Është zyrë e vogël. Kur njëri prej donatorëve tanë bëri vlerësimin, ai inkonsistoi se shpenzimet administrative janë shumë të vogla, por ne kemi 4 vjet që operojmë dhe kemi përdorur miliona dollar për lloje të ndryshme aktivitete shërinore dhe kemi arritur të mbledhim rreth 4 milion dollar nga donatorët. Collect well over $4 million from the donor community. So here the new emphasis will be Këtu në Shqipëri vëmendje do t'i kushtohet zhvillimit të aktiviteteve rinore. Kjo është vizita juaj e parë në Shqipëri? Është hera e parë për që vini këtu? Po, fatkeqësisht është hera e parë që vi në Shqipëri. Kam dashur gjithmonë të vi, por në një farë mënyrë udhëtimet më kanë çuar në vende të tjera të Ballkanit, ku janë përfshirë në vitin 1992-93 dhe pastaj në vitin 1999 në Kosovë. Por tani mbledhjet e bordit i bëjmë me radhë në vende të ndryshme dhe kjo është një gjë e mirë. Cila është përshtypja juaj e parë për Shqipërinë? Kur erdhëm pardje nga aeroporti, gjëra e parë që vura re ishte një gjë tipike për Ballkanin. Gjithandej po bëhen ndërtime. Kjo është një shenjë pozitive, është shenjë zhvillimi. Edhe pse ndodh në një mënyrë të paorganizuar, përsëri janë një shenjë e mirë. Even if it happens in a slightly disorganized fashion, it's a good sign. And we can see from your windows also that how much. Mund ta shohim nga dritaret e zyrës suaj se sa ndërtime janë bërë këtu. Dhe kjo është një shenjë e mirë, tregon se ka zhvillim, se po përdoren para për të përmirësuar stërhimin. Ju kujtohet kur keni dëgjuar për herë të parë në jetën tuaj emrin e Shqipërisë? Duhet të ketë qenë me siguri kur punoja për OKB-n, sepse kam qenë në New York nga fillimi i vitit 1977 deri në vitin 1991. And nearly up to 1991. I was 3 years at home, but I had my contacts with the U ktheva për 3 vjet në vendin tim, por gjatë kësaj kohe i mbaja lidhjet me OKB-n dhe vazhdoja detyrat e mia. Pra atje kam qenë gjithsej 13 vjet. Si ndodhi përfshirja juaj në problemet e ish Jugosllavisë në vitin 1992-1993? Në këtë çështje janë përfshirë në fund të gushtit 1992 me kërkesë së Serious Vance dhe David Owen. Ata ishin në Londër, më morën në telefon dhe më thanë: "A mund të bëhesh kryetari i grupit të punës në Bosnjë-Hercegovinë?" Miku im i ngushtë Jose Kutilero, ambasadori i Portugalisë, po jepte dorëheqjen. Lord Carrington ishte me detyrën e kryetarit dhe pastaj kjo detyrë do t'i kalonte Serious Vance dhe David Owen. Unë i njihja që të dy kur punonim si ministrat e punëve të jashtme. Cy Vance and David Owen were taking over. And I knew both, and when they were foreign ministers, and Cy Vance with whom I worked primarily. Serious Vance, me të cilin punova fillimisht, ishte një person për të cilin kam shumë respekt. Tek ai pash një në punës të mirë civil dhe një politikan të mirë. Kur më tha, "Eja të na ndihmosh", unë sapo isha kthyer në vendin tim në vitin 1991 në detyrën e sekretarit të shtetit, si nëpunësi civil më i lartë në Ministrinë e Punëve të Jashtme. Permanent
secretary or state secretary, the highest civil servant in the Foreign Office, and I asked for permission to join. Kërkova leje të bashkohesha me miqtë e mi. Pastaj u largova sepse shkova në vend për zgjedhjet paraprake presidenciale të cilat I fitova në vitin 1993. Pas kësaj u ktheva për disa muaj të tjerë dhe punova me Torvald Stoltenberg, I cili zëvendësoi Cyrus Vance kur ai e la detyrën. Jemi miq të vjetër që nga vitet 60 dhe ishte një kënaqësi që punuam bashkë. And he and I are old friends from the 60s, so it was very nice to work together. We still do a lot of things together. Ne përsëri bëjmë shumë gjëra së bashku. Fillimisht u largova në tetor të vitit 1993, sepse duhet ta merrja seriozisht fushatën time presidenciale. Si pjesë e lojës, nëse mund ta quajmë kështu, mendoni se politika që ndoqën Shtetet e Bashkuara dhe Europa në Jugosllavi ishte një gabim I madh? I think the problem that it's always easy to look at things from Problemi qëndron se është më e lehtë I shohësh gjërat pasi kanë ndodhur, sepse atëherë mund gjykosh më me shumë zgjuarsi. Për koha tregoi se sa të vështira patën Amerika dhe Europa që të organizoheshin për këtë çështje. Më kujtohet që udhëtoja shpesh për në Shtetet e Bashkuara me Cyrus Vance dhe David Owen. Shumë shpesh më dërgonin mua atje që të bëja bisedime. Për shkak të marrëdhënieve tuaja me Washingtonin? Pjesërisht, dhe sepse mendonin se unë do ta kisha më të lehtë bisedoja, por bisedimet më duken të vështira sepse kishte ngurim nga ana e tyre për të përfshirë dhe për të përpjekur që të gjenin një zgjidhje. My talks even rather difficult because there was a hesitation to get properly involved and hesitation to push for solution. And I remember when we had a proposal, our team had Më kujtohet kur skuadra ime kishte një propozim dhe ishim në anijen e madhërisë së saj në Bregdetin kroat. Në Bosnjë Hercegovinë kishte vetëm 3% tokë që pengonte arritjen e një zgjidhje, e cila sipas mendimit tim do të kishte qenë më e mirë se zgjidhja e parë, sepse atje punuam në 10 provinca. Askush se priste të ushtrojë presion mbi myslimanët sepse mendoi se ata ishin viktimat. And no one was prepared to pressure the Muslims because it was felt that they were the victims at the time. And I think it was a mistake. Mendoj se ishte gabim sepse ajo 3% tokë nuk ishte aq e rëndësishme. Mund të kishin përdorur një plan më të mirë se sa ky që kemi tani. Po ju personalisht, zoti Ahtisaari, a ndjeni përgjegjësi për këtë çështje? Mendoni se kishte mundësi të mbrojë popullata, sikur të kishte më shumë angazhim dhe energji? Jo, mendoj se bëm aq sa kanë mundësi të bëjnë njerëzit. Të gjithë u trishtuam që përpjekjet tona dështuan, dhe u desh kohë, dhe u desh të ndodhin gjëra të pakëndshme. Rather unfortunate developments that then taught us a lesson that you actually needed to be more. Nga kjo nxorëm mësim se OKB duhet të përfshihej më seriozisht. Pastaj më në fund arritëm të organizoheshim. Në Ballkan u ktheva përsëri pas disa vitesh në vitin 1999. Shumë I suksesshëm kësaj here. Po, ishin bisedimet suksesshme. Por nuk ishin të suksesshme bisedimet me Miloševićin, por puna që bëm përpara se të shkonim atje me Črnë Mrdin, sepse si një delegat I OKB-së ngula këmbë të mos shkonim në Beograd pa bërë më parë një marrëveshje. I insisted that we should not go together with Črnë Mrdin to Belgrade before we had an agreement. Po si u zgjodhët negociator për Kosovën? If I read the history books because they are now books available. Nëse lexoj librat e historisë, sepse tani kanë dalë, dhe bisedoj me mikun tim Talbot, filloj ta kuptoj se si ndodhi, sepse kur Clinton më mori në telefon në fillim të majit 1999, unë isha ende president dhe kisha vendosur të mos vazhdoja një mandat të dytë, kështu që isha I lirë të ndihmoja për këtë çështje. Talbot tha se ishin zhvilluar bisedime në Washington dhe Črnë Mrdin kishte qenë atje. Nuk e di nëse ishte Madeleine Albright që sugjeroi emrin tim. Sipas kujtimeve të Albright? Po, e di, Črnë Mrdin tha, po, e njohim.
E thash, sipas kujtimeve të Albright, reagimi i parë i ish kryeministrit Çernomyrdin ishte Ahtisaari është njeriu i duhur. Pse ish kryeministri rus thot njeriu i duhur? Because we had also met on quite a number of occasions, because when I was president and I visited... Ndoshta sepse ne ishim takuar shumë herë. Kur isha president, kisha shkuar për vizitë në Rusi, kishim biseduar shumë herë. Pra, njiheshim dhe ai e kuptoi se mund të bisedonim gjithashtu edhe për këtë çështje. Nuk besoj se ai i dinte pikpamjet e mia për zgjidhjen e çështjes së Kosovës, por të paktën njiheshim, sepse ishim takuar shumë herë. Mendoj se kjo ishte arsye kryesore. E njihja edhe Albrightin, edhe Talbot, me të cilin isha mik i vjetër. So I think that's a basic reason, and I knew Albright and Stroop Talbot, and I knew each other from years back. Even the Americans were very. Edhe amerikanët ishin dakord që të zgjidheshit ju. Ishe i preferuari i tyre. No, I had worked with the Americans in late 80s with the Namibia. Po, kisha punuar me amerikanët në fund të viteve 80 në Namibi, ku ata luajtën një rol aktiv. Kisha punuar me administrata të ndryshme. Një herë ishin në fuqi demokratët, pastaj republikanët, dhe çështja në Namibi u zgjidh përfundimisht në kohën kur në pushtet ishin republikanët. Pastaj unë kisha qenë edhe në New York nga viti 1977 deri në vitin 1991 dhe kisha patur të bëja me shumë administrata. Prandaj isha një figurë e njohur. Administrations, and so I was rather known figure. And it very often happens that if you do one... Ndodh shpesh që kur e bën diçka me sukses, njerëzit kërkojnë gjithmonë ndihmën tënde. Kjo ndodhi në Kosovë. Pastaj evropianët më kërkuan të merresha me çështjen në Austri dhe pastaj në Irlandën e Veriut, dhe kështu me radhë. Then I was asked to be involved in Northern Ireland. So it has continued like that. Udhëtimet tuaja kanë vazhduar në të gjithë botën, duke filluar nga Namibia. Është e vërtet, gjithçka filloi në Namibi, po të mos isha marrë me atë çështje, nuk do të kisha shkuar në Kosovë. Kur ju telefonoi për herë të parë Stroop Talbot, a patën ndonjë dyshim, apo ishit i vendosur për të përfshirë këtë çështje? Nga kujtimet tuaja të vitit 92-93 me çështjen e ish Jugosllavisë ndoshta. E keni parë librin tim? Patjetër. No, I said to him that I don't see any reason why I wouldn't get involved. Jo, i thash se nuk kishte asnjë arsye pse të mos përfshihesha në atë çështje. Në fillim pati një keq kuptim të vogël. Unë e kuptova sikur do të shkoja vetëm atje, por pastaj ai më sqaroi dhe më tha, "Jo, do të shkosh me Çernomyrdin." Dhe unë thash, "Në rregull." Me që do të më mbaronte mandati presidencial në fund të shkurtit 2000, thash, "Mund ta bëj me lehtësi për sa kohë që nuk zgjat shumë." And of course I had to consult. Was the end of your mandate as a president? I was not running for the secretary. Por përpara kësaj kisha edhe një problem. Kërkova kosa të këshillohesha me prokurorin e përgjithshëm dhe e pyeta: "A ka ndonjë kundërshtim nga ana ligjore nëse presidenti përfshihet në këtë çështje?" Ai mu përgjigj: "Mjafton vetëm të jesh në mbledhjen e kabinetit, e cila zhvillohet çdo të premte në orën 10 të mëngjesit. Në pjesën tjetër të kohës mund të jesh ku të duash." Pra, kisha dorë të lirë. Po ai respektuat takim në spremtes. Po, pavarësisht ku isha, kthehesha gjithmonë në vend për mbledhjen e kabinetit. Ju takuat me Çernomyrdin dhe Stroop Talbot në shumë vende, në Helsinki, në Bonn, madje edhe në Moskë, në daqen e vjetër Stalinit. A ishte e vështirë për të bashkuar ose për të afruar qëndrimet e Amerikës dhe të Rusisë në atë kohë? The position or to approach the position of the Americans and the Russians at that time? It was difficult because first of all Ishte e vështirë, sepse pikë së pari ne duhet të shinim se si do drejtojë operacionin në Kosovë, kush do të merrte pjesë. Qëndrimi i rusëve ishte ky. Të gjithë ata që morën pjesë në bombardime nuk mund të merrnin pjesë atje dhe i ofruan komandën një generalit finlandez. Dhe unë thash, kështu nuk është mirë. Ndoshta isha unë ai që solli përvojën praktike në bisedime, sepse kisha marrë pjesë në negociata të ngjashme në Afrikën e Jugut me kolegun tim Brian Urquhart nga OKB-ja, i cili ishte përfshirë në procesin e ruajtjes së paqes. With my colleague Brian Urquhart from the UN, who was in charge of our peacekeeping. And I knew that you couldn't form
E dija se nuk mund të formoje një operacion të efektshëm të ruajtjes duke zgjedhur miq nga lista e vendeve anëtare të OKB-së. Prandaj u shpjegoja, nëse nuk kemi amerikan, anglez, francez, gjerman, asnjë kosovar nuk do të guxojë të kthehet, sepse nuk kanë besim tek marrëveshja. Pastaj u thash, atëherë edhe ju rusët dhe ne finlandezët mund të bashkohemi me ta, por nëse kërkojmë vende që s'kan marrë pjesë në bombardime, atëherë mund të mos kemi kurrë një operacion. Modeshtu u shpjegoja dhe në fund të gjithë e kuptuan arsyen, sepse të gjithë ishin njerëz të zgjuar. Saw the reasoning behind it because everyone were intelligent people. How do you remember Si e mbani mend takimin tuaj me Miloševićin? E kisha takuar shumë herë më parë. Pra ne njiheshim. U takuam në një nga vilat në park dhe e kalova natën në pallatin e mëparshëm, në pallatin e miqve, kurse Çernomordin shkoi në hotel. One of the villas there in the park. And I stayed overnight in the former palace, which was a guest palace there, and Chernomordin went to a hotel. he was different from the first time? A ishte ndryshe nga herët e tjera kur e kishit takuar? I don't think it was a similar one. We were never terribly close in our meetings, and he was not the person who even tried to become. Jo, ai nuk afrohej shumë në takime, si ishte njeriu që mundohej të bëhej miqësor. Kjo më pëlqen, sepse kjo i lehtësonte bisedimet. Unë e kisha për detyrë të thoja arsyen që ishim atje. Ata e dinin. Unë e thash, është arritur një marrëveshje mes Rusisë dhe SBA-s, nëpërmjet SBA-s me NATO-n dhe Bashkimin Evropian dhe kemi një plan këtu. Më kanë ngarkuar mua t'ju shpjegoj. Ai më pyeti, a mund të bëjmë ndonjë propozim për ta përmirësuar? Dhe unë i thash, për fat të keq jo, por ky është plani më i mirë që mund t'ju ofrojmë, sepse ky është rezultati i punës sonë një mujore. So I went through it point by point. And then he said, could we have a copy? Unë i lexova të gjithë planin pik për pik dhe pastaj ai më tha, a mund të na jepni një kopje? I kërkova një kopje shefit tim të kabinetit, por ai s'kishte. Ja morëm njërit prej antarëve të delegacionit. Më kujtohet që hoqëm vizën me pika në fund të faqes së dytë ku shkruaj. Ky është vendimi rus mbi forcat paqëruese dhe ky është vendimi i NATO-s mbi forcat paqëruese. Sepse kjo ishte një çështje që s'kishte të bënte me miratimin e Miloševićit dhe nuk duhej të diskutohej me të. Prandaj dhash udhëzimin se duhej të hiqej nga memorandumi dhe kështu u hoq. Pastaj filluan të bënin pyetje, pse ky formulim, pse është atje, dhe unë u shpjegoja dhe Çernomordin ishte dakord me mua. Ne përfaqësonim të njëjtën politik, prandaj mes të dyve nuk ishte asnjë mosmarrëveshje. We both presented the same line, so there was not any disagreement. At that time, Milošević received some information. Thuhet se në atë kohë Milošević mori disa mesazhe nga rusët, sipas cilave Rusia nuk do ta mbështeste më Miloševićin. He might have received those earlier. I don't know whether, according to Chernomordin, I don't know whether you have seen. Ndoshta këto mesazhe i ka marrë më herët. Sipas Chernomordin, nuk e di nëse e keni lexuar kujtimet e tij. Unë mora një përkthim të atyre pjesëve që kishin të bënin drejt për drejt me mua. Pata përshtypjen se kur u largova, Milošević na ofroi të hanim darkë me të. Unë i thash se ishte më mirë që ai të këshillohej me partitë e tij politike. Pastaj kishim nevojë të pushonim pasi natën e kaluar kishim bërë 2-3 orë gjumë në Gjermani. Hardly slept. We had slept 2-3 hours a night before in Germany. So Chernomordin said that he went back. Çernomordin u kthye dhe bisedoi me Miloševićin. Aty kishte edhe disa emisarë të cilët kishin shkuar për vizitë në Jugosllavi. Ndoshta mesazhet i kishin çuar ata. Në fund të këtij viti do të dalë një libër i cili mbase do të hedhë dritë mbi këto udhëtime. There's a book coming later on this year which perhaps will give some insight to those travels as well. I want to ask you, it's a direct. Dua t'ju bëj një pyetje të drejtë për drejtë, sepse në shtyp shkruan mjaft spekulime për këtë çështje. Ai keni dhënë ndonjë garanci Miloševićit për të ardhmen e tij? No. Jo. At that time, Në atë kohë gjykata e Hagës filloi procesin kundër Miloševićit. I was actually rather worried when the information came out, and I was warned by the Secretary General Kofi Annan. Në fakt, isha disi i shqetësuar kur doli informacioni.
Sekretari I përgjithshëm Kofi Annan më parlemëroi, më mori në telefon dhe më tha se informacioni po dilte. Mendova se kjo do të na e vështirësonte punën, por në fakt, po ta shoh pas asaj që ndodhi me vizitën tonë në Beograd, isha I kënaqur që gjyqi kishte marrë një vendim të tillë. Për arsyeën e thjeshtë se nëse vendimi nga gjykata do të ishte marrë pasi ai të kishte rënë dakord, ai mund të kishte argumentuar se ne e mashtruam, ja punuam pra për krave, se ai kishte rënë dakord dhe megjithatë ata vazhduan. Pra, ai e dinte se do të gjykoj, por nuk bëri asnjë pyetje në lidhje me këtë çështje. But he never asked. I was never asked anything about. No, there was nothing. Not in the informal meetings when we were simply chatting. But how you was informed for the first? Si u informuat për pon e parë të Miloševićit? He first of all said that. Së pari, ai tha se do të takoheshim në mëngjes dhe do ta çonte këtë çështje në parlament. Kur u kthye nga parlamenti, u takuan përsëri. Bisedova me ministrin e punëve të jashtme, të cilin e kisha takuar në Namibi dhe njiheshim. Bisedova me të për disa prej njerëzve që ishin burgosur. Ishin disa të huaj, disa punonjës australian të kerë, të cilët më pas u liruan. There were few foreigners, the Australian care workers, who were then later on released, and some of their own citizens. Kishin burgosur gjithashtu edhe disa qytetarë të tyre. I lash një listë njerëzve që duhet të liroheshin. Pastaj Milošević u kthye nga parlamenti dhe bëm një takim zyrtar dhe ai tha: Parlamenti I Republikës Federale të Jugosllavisë dhe qeveria miratuan propozimin tuaj. And the government have approved your proposal. Cili ishte reagimi juaj I parë pas kësaj? Jo, asgjë. Unë e falenderova, filluam të bënim gati plaçkat dhe unë nisëm për në aeroport. Ishte shumë e thjeshtë. Do e thoja, ai telefonuat kujt? Madeleine Albrightit për shembull. Because I was heading towards Cologne. Jo, si telefonova asnjëriu, sepse do të nisesha për në Köln, ku po më prisnin kolegët e mi. Pastaj ngelëm atje, sepse unë e kisha dërguar avionin tim jashtë vendit dhe kontrollorët ajror po na krijonin probleme. U vështirësuan pak uljen, prandaj na u desh të prisnin pak. Së pari, Çornomordin nuk mund të kthehej në vend. Ati u desh të priste, por unë kam pritur 3 orë derisa erdhi avioni. He also had to wait. But my plane took, I think it was 3 hours when I had to wait at the airport. So there were my colleagues, the heads of state. Ndërkohë në Köln, kolegët e mi, kryetarët e shteteve filluan të bëheshin merak për mua dhe po thoshin, ku është ky njeri? Por sigurisht, dham një konferencë për shtyp dhe të gjithë morën vesh lajmin. Of course we had a press conference, so everyone knew that we had. And everybody was happy. Dhe të gjithë u gëzuan, besoj. Po, të gjithë u gëzuan. Pastaj më në fund avioni u nis dhe arritëm në aeroport. Michael Steiner, I cili ishte këshilltari I punëve të jashtme I kancelarit Schröder, më takoi në avion. Chancellor Schröder, he met me in the plane. And then I had a small pause in the car with Stroop Talbot and we Pastaj takova Stroop Talbot në makinë dhe ram dakord të takoheshim një herë tjetër për ta diskutuar. E sigurova se ai ishte plani origjinal, sepse ai kishte parë një raport të shtypit të Beogradit ku ishin hequr disa gjëra nga plani që u paraqit në parlament dhe unë I thash: "Jo, ishte pik për pik plani origjinal." Ai u largua sepse unë shkova në Köln. Të tjerat janë histori. He left and then I rushed to the Cologne and rest is history. Zoti president, mendoni se pavarësia është vetëm mënyrë për Kosovën në të ardhmen? Vitin tjetër do të nisin bisedimet për statusin final. I think the final status negotiations have to start. I don't think one can delay. Bisedimet për statusin duhet fillojnë. Nuk besoj se duhet shtyhen. S'do të jetë lehtë, por mendoj se komuniteti ndërkombëtar po u kalon deputetëve të zgjedhur në parlament sa vjen më shumë përgjegjësi dhe qeveria po krijohet tani. Do të shpresoja që çështja për statusin përfundimtar të zgjedhjet, para se të zgjedhet, duhet të jetë e qartë se çfarë përgjegjësish do të kenë ata që do të marrin pushtetin në lidhje me minoritetet në vend, për shembull. What sort of responsibilities those who will take over will have vis-à-vis the minorities in the country, for instance. Duhet t'ju pyes, sepse në biografinë tuaj kam lexuar që jeni zgjedhur presidenti I Finlandës, por deri në atë kohë nuk keni qenë plotësisht I angazhuar në politikën e brendshme të Finlandës. Keni qenë I angazhuar më shumë në politikën e jashtme.
engaged in the I was foreign not active policy? at all. I'm not a politician. S'kam qenë as pak aktiv. Unë s'jam politikan. Jam një nënpunës civil profesionist, apo një nënpunës civil ndërkombëtar. Kam qenë antar i Partisë Social-Demokrate, por pastaj u shkëputa nga partia, sepse e kemi traditë që nëse bëhesh president, së pari mora pjesë në zgjedhjet paraprake të partisë sime për të zgjedhur kandidat për president. Yes, and I had 4 other competitors. Kisha edhe 4 konkurrentë të tjerë, 2 gra dhe ne ishim 3 burra. Ata ishin të gjithë kandidatë të mirë, u përpoqja shumë për të fituar. Që të flasim hapur, e vetmi arsye që hodha kandidaturën ishte se partia ime përfshiu në votim edhe antarë që s'bënin pjesë në partinë tonë. Është një përvojë e mirë dhe për vendin tim. Nuk e di sa përvojë e mirë mund të jetë, sepse më favorizoi mua që s'isha përfshirë në politikë, kurse ata që ishin përfshirë në politikë vuajtën nga kjo përvojë, sepse disa njerëz që si kishin qejf ata, erdhën dhe votuan për mua. Jo sepse më pëlqenin mua, por si kishin shumë qejf ata të tjerë. Prandaj duhet të shihet me kujdes nëse është një përvojë e përshtatshme për çdo vend. Vitin e kaluar në një intervistë në vendin tim kam thënë, nëse në karrierën time ka një përjashtim, kjo është përvoja ime 6 vjeçare si president, sepse tani jam kthyer asaj që bëja para se të bëhesha president. Njerëzit duhet ta kuptojnë se përjashtimi nuk është ajo që po bëj tani pasi e lash detyrën si president, por puna ime si president. Yes. So that people would realize that exception is not what I'm doing now after I left the presidency, but the presidency was an exception in my career. And during the Gjatë periudhës 6 vjeçare si president i Finlandës, cili ka qenë momenti më i rëndësishëm? Of course, there were many. First of all, that we won the referendum. Ka patur shumë momente të rëndësishme. Së pari, fituam referendumin për pjesëmarrjen në Bashkimin Evropian. Kjo ishte shumë e rëndësishme. Pastaj në një farë mënyrë kontribova edhe kisha një grup pune dhe qeveria e re në vjesht të vitit 1994 miratoi rekomandimet e grupit tim të punës për uljen e papunësisë në Finland. Patëm një ndikim pozitiv në këtë çështje. Pastaj hym në Bashkimin Monetar Evropian. Then we joined the EMU, and Kosovo, of course, was important. Edhe çështja e Kosovës ishte e rëndësishme, sepse arritëm ta kthenim atë nga një situatë lufte në një situatë më paqësore. Ka patur shumë ngjarje të rëndësishme. So there were actually a number of important events in your career as a president. But Si e shihni rolin e Shqipërisë dhe vendeve tjera ish komuniste në BE? of Albania and even some other ex-communist countries in the UE, in European Union? No, of course, I think first of all I have always Sigurisht, jam i mendimit se të gjitha vendet në Ballkan duhet të hyjnë në BE. This presence has changed the philosophy. Mendoj se ka ndryshuar filozofia e parë e Bashkimit Evropian. It's very important that prospect for membership is there because it drives the Ka shumë rëndësi që vendet anëtare ta kenë këtë perspektivë, sepse nxit procesin e reformave në të gjitha vendet, përfshirë këtu edhe vendin tuaj. Unë kam punuar shumë të verë, në fakt, këtë pranverë për një debat më të arsyeshëm për Turqinë. Kam dërguar një komision të pavarur në Turqi dhe në shtator kemi qenë në të gjitha kryeqytetet europiane dhe kemi paraqitur raportin tonë. Komisioni ka rekomanduar që të fillojnë bisedimet vitin që vjen. Tani në dhjetor do të merret vendimi për të filluar bisedimet. Ndoshta këto vende do të bëhen anëtare pas 10 vjetësh, ndoshta edhe më shumë. Por ka rëndësi që proceset e ecin përpara, ashtu si Slovenia dhe Kroacia po trokasin tek dera. Unë mendoj se këto procese janë të rëndësishme. But it's important that we processes are going forward. In the same way we have already Slovenia, Croatia is knocking on the door, and I think this process is important. It was important for my country because we had to reform the legal system and negotiate on different chapters, and I see the same happening in yoga. Yeah.
Për vendin tim, kam patur shumë rëndësi, sepse na u desh të formonim sistemin ligjor dhe të diskutonim për çështje të ndryshme. Kjo gjë po ndodh edhe në vendin tuaj. Shpresoj që unë të jetoj në kohën kur të ndodhin këto zhvillime, por para kësaj ka ende shumë për të bërë. Po përpiqem shumë që Ballkanit të mos lihet në arrest, sepse në botë po ndodhin shumë gjëra. Duhet të jap ndihmën time për të ndërgjegjësuar se nuk duhet i lëm pas dore disa vende, përfshirë edhe vendin tuaj, për të përmirësuar gjendjen. Kjo është një detyrë e rëndësishme. Ju keni punuar brenda por dhe jashtë Kombeve të Bashkuara. Mendoni se pas debatit vitit 2003 për luftën e Irak dhe ndërhyrjes së amerikanëve dhe anglezëve atje po bie roli i Kombeve të Bashkuara? No, it's becoming difficult, let's put it that way. I'm still working for Secretary General. I'm his Po bëhet e vështirë. Unë vazhdoj ende të punoj për sekretarin e përgjithshëm. Jam i dërguar i tij personal për Afrikën dhe po udhëtoj në Etiopi për të biseduar me qeveritë. Unë jam këshilltari i tij i veçantë për këtë çështje. Së pari, mendoj se sekretari i përgjithshëm aktual e ka kryer mirë detyrën e tij. Ne kemi qenë kolegë kur unë punoja në Kombet e Bashkuara. Unë e njoh mirë dhe e di sa e vështirë është. Mendoj se për ne të gjithë që duam që Kombet e Bashkuara të kenë sukses, ka rëndësi të kuptojmë se cilat janë detyrat që mund të realizojë OKB-ja, sepse ka disa gjëra që OKB-ja nuk mund t'i bëjë. OKB-ja nuk është zgjidhja për gjithçka. For all of us who want UN to succeed, to also realize what are the tasks that UN can actually perform, because there are a number of things that UN can't do. It's not a solution to everything. Sometimes the permanent members can't agree. Ka raste kur vendet e përhershme antare nuk bien dakord. Kështu ndodhi me rastin e Irakut. Të shpresojmë se do të zgjidhin problemet në Sudan dhe Darfur. Këto janë kohë të vështira, por të paktën një gjë është të përmirësuar. Njerëzit po paguajnë pjesën e tyre për atë që i detyrohen OKB-s, më mirë se kohën kur unë isha kryetari i administrimit dhe menaxhimit në OKB në fund të viteve 80. Better than they used to do when I was head of administration and management in the UN in the late 80s, sorry. And I want to ask you, Cili është qëndrimi juaj për çështjen e Irakut? Iraq case. No, I had to answer that question recently in Hard Talk when I was talking about Turkey and Unë jam përgjigjur kësaj pyetje tek BBC-ja. Kolegja juaj më tha, ju ishit pronë ndërhyrjes? Dhe unë ju përgjigja, askush nuk e kërkoi opinionin tim në atë kohë, por e kuptova se ç'po ndodhte, sepse në vitin 1991 më kërkuan të bëja një vlerësim për ndihmën humanitare në Kuvajt dhe Irak, dhe në janar të atij viti shkova në të dyja vendet. So I went to both places in January 91. I had nothing to do with those tasks, but then Secretary General... S'kisha lidhje me ato detyra, por sekretari i përgjithshëm më tha, ti do të shkosh atje, dhe unë thash, po zotëri. Dhe shkova. Në Kuvajt pash shkatrimin, pash 600 puse naftë që digjeshin. Erën e parë duhet të çoja atje skuadrën time. Na u desh të ktheheshim sepse avioni nuk po e gjente aeroportin sepse qielli ishte shumë i errët. Udhtova me ministrin e naftës mbi fushat e naftës. Të gjitha ishin djegur. Parë se si ishte shkatruar biblioteka mbretërore ku ndodheshin disa nga librat më të rëndësishëm historik. Ishte shkatruar barbarisht. Të gjitha ministrit ishin shkatruar. Pasi e pasha të shkatrim, nuk isha më simpati për zotin Saddam Hussein. So I saw the destruction. So from that point of view, and after that, I had no sympathy for Mr. Saddam Hussein. So in that sense, and if you, like I tried to... U mundova të tregohesha i arsyeshëm. Kisha miq që merreshin me ligjet që thoshin se bombardimi i Kosovës dhe i Serbisë ishte i paligjshëm, por megjithatë ishte i justifikueshëm. Njerëz të tjerë më thonë se ishte i paligjshëm dhe i pajustifikueshëm. Por, po të krahasojmë se kush ka vrarë më shumë njerëz, Milošević apo Saddam Hussein, duhet të themi sinqerisht se Saddam Hussein ka vrarë me miliona. Miloševići nuk arriti kurrë shifra të tilla. If you then compare who has actually killed more people, Saddam Hussein or Milošević, you have to be, in all honesty, you have to say that Saddam Hussein gassed Kurds and his death toll is million, and Milošević never managed to go that far before he was stopped. But I think it's difficult. Po është e vështirë të thuash se kush është më shumë diktator. Shumë e drejtë, dhe mendoj se situatat ndryshojnë nga njëra te tjetra. Diktatorët mbeten diktatorë. Fair enough.
and there wasn't. But I think one has to also look what has happened. Shumë e drejtë, por duhet të shohim edhe se çfarë ka ndodhur në të kaluarën. Unë kuptova pse u bë pushtimi. Kush e kundërshton tani vendosjen e demokracisë? Për krahësit e Sadamit, grupi i besnik, jo të gjithë. Ata terroristë që kanë kaluar kufirin dhe kanë ardhur nga jashtë për të luftuar për çështjen, dhe pastaj kriminalët që liroi Sadami. Dhe kam dëgjuar se janë liruar 10.000 të burgosur. Këta të fundit kanë bërë shumë krime, kanë ndërmbyer fëmijë të tjerë. Released, and I heard a figure of 10,000 people released from the prisons. Yes. And who have done a lot of harm by kidnapping children and spouses of those Iraqis who have any money, so that they can do simply criminal acts. So one has to remember also that duhet të kujtojmë gjithashtu se çfarë është në rrezik tani. Shpresoj që në janar të zhvillohen zgjedhjet dhe të krijohet qeveria përfaqësuese. Shpresoj të jetë një proces normal. And I have a lot of sympathy for Iraqi people because they are very well educated. Kam shumë simpati për popullin irakian. Ata janë shumë të arsimuar. Është një vend i jashtëzakonshëm ku ne si komunitet ndërkombëtar nuk kemi ndihmuar komunitetet vendase për të bërë një jetë normale. Të vëmë përsëri në funksion spitalet, shkollat, sistemin ligjor, që njerëzit të shpresojnë për një të ardhme më të mirë. Mendoj se duhet të kishim bërë më shumë për sa i përket kësaj. Edhe dy pyetje të fundit. Çfarë lidhje keni me lëvizjen mjaft këtu në Shqipëri? You mean here in? Yes, here in Albania. No, only indirectly because Kam një lidhje jo të drejtë për drejtë, sepse Erion Velia është antar i bordit në fondacionin rinor civil për Ballkanin dhe jam shumë i kënaqur që kam një njerëz si ai. Siç thash, të premte në mbrëmje në darkë ishin të pranishëm antar të kabinetit dhe ambasador. Kur takoj njerëz të tillë, besoj se ky vend dhe ky kontinent ka një të ardhme. I think when I meet people like him, I believe that this country and this continent has a future. And my last question is, pyetja e fundit, ku do të shkoni pasi të largoheni nga Shqipëria? Ju udhëtoni shumë. You travel a lot. No, I'm going to be overnight at the airport hotel in Do të kaloj natën në hotelin e aeroportit në Frankfurt. Por ndërroj që të shkoj në ndonjë koncert në qytet për të dëgjuar muzikë. Pastaj të nesërme në mesditë do të nisem për në Almaty, Kazakistan. Jam i dërguar personali kryetarit të OKB-së, i cili është ministri i jashtëm i Bullgarisë, dhe po çoj përpara objektivat të OKB-së në të 5 vendet të Azisë Qendrore. The foreign minister of Bulgaria, and I'm advancing the OSCE aims in all 5 Central Asian countries, and I was recently Kohët e fundit kam qenë në Uzbekistan dhe në tetor në Turkmenistan dhe javën që vjen do të kthehem në shtëpi për fundjavë. Por të dielën në mbrëmje do të nisem për në Kirgizistan për të takuar presidentin. Po, udhëtoni shumë. I am, because I Po, feel that there's afro lot that 200 needs to ditë be në done, vit, and I- as sepse long mendoj se ka shumë për të bërë dhe për sa kohë që të gjithë mendojnë se përvoja ime është e dobishme, unë duhet të jap ndihmën Mr. time. President, I thank you for this interview and I hope you will be here next time in my country. Thank you very much. I'm definitely coming again. Thank you. Thank you. Good luck. Thank you. Thank you.